në shkrimeve të shkarkimit të Abdigjikut. Tani më është bashkangjitur në këtë edicion speciale dhe komentatori politik Fidan Roma. Fidan, faleminderit shumë që na bashkangjitëm. Faleminderit Afrodit. Deri ta kthejmë LDK në partinë e parë, tha Zemaj, cilat janë pritjet nga ky kuvend i jashtëzakonshëm. Që dëgjova me vëmendje me Zemën, por edhe para se të hyj në deklarime, kushtrim Zemën më shumë u duk si hetues se po pra, hetues prokuror. Se dhe jurist i diplomum është. Kështu që i kam mbledh në shkrimet, iniciimin e kanë nisë natyrisht dikush tjetër edhe dekt, ky ka bot terrenin. Natyrisht, çka është e rëndësishme në këto debatet e vazhdueshme që kemi bërë kur është në pyetje LDK-ja, është që nga ky proces të ndodh një gjë që të tentohet, pavarësisht se cili do të jetë rezultati i këtij votimi, sepse votimi do të jetë i fshehtë, kështu është procedura, të tentohet të paktën që LDK të qëndrojë bashkuar me kaq sa është. Në këtë rezultat fundit që ka marrë në rezultatin e dhjetorit, LDK ka fillu të zbehet, të bi, të zvoglohet dhe ka shumë rëndësi që si formacion i tillë të ruhet. Tashti, këto grupe të brendshme, këto fraksione që janë edhe zyrtare tashmë brenda LDK-s, kanë qëllime të caktuara dhe kjo është më së evidente. Pavarësisht deklarimeve që i bëjnë politikët që dëshirojnë LDK të sjellin të parën, dytën, kanë qëllime të caktuara dhe kanë agjenda, kjo është shumë e natyrshme, por e thash edhe një herë, LDK besoj unë ka me dalë mirë nga ky kuvend, do dalë besoj edhe më fuqishme nga ky kuvend, sepse e ka përvojën dhe jo me kohë kemi